Pas ka shpëtu Zoti që e ka spital. Hajde vari karin. Ore, ka bë aksident e shka vdek dreqi, shife. Pa hajde i budalla më pak, se bën nami. Jo. Hajde. Gjynafer, po. Se si rri dreqi. Gjynaf, a cërë gjynaf. Nëse po kena gjynaf për veten tonë, do kena gjynaf për kiqen. Aman, Pu, thuaj, pu. Ike kishe. Ike kishe. Qa të thonë vllai? Po kishe, po të kishe vdek, tu i rëp të motra, në varrim kishim me të ardhur. A dëshkojmë, a dëshkojmë. Rëp në varrim me life up. To hap lajmi. Me rëptie. Varrim me live up. I guleti vari karin, love you, bro. Ti e gjysmakë bë. Qa ishi të O, du I man. hedh Ma si dole qa. kishe si në buzuk. E tu ty pjata. Atje, Të dy atje, O, pjata du të man, qimë. o, o, mos vdek. atje të lypi lule kiqja. Oh, you kill you, respekt e vllai që më tu je legend. Faleminderit. Atje të lypi lule kiqja. Desh pas ka vdek dreqja, pas ka marrë kështu o kos, gjendje të fikje, pas ka Po mirë, Gret, vale, si të ka vdesi, lova, po je ku çau bo se vdiq kiqa që ja rëp Ajde, tjetër, ne qira, ne ja. ne janë tu na vdek rëp të shtëpisë, që s'kena ç'me me bërë. Ona më vdiq kiqa sikur çau është kush është tu vdekë bur, që krejt kena me vdekë o bablok i di. Pa gjynafë për se fari Që na po bablok, po edhe ti ke me vdek. Edhe kesh Ore. mani që qesh këtu ka me vdek. E di që kena me vdekë, Po, por jo me, gjithë, e, e kena jo me vdek, sigurt atë. jo me vdek në aksidente, por të shia rop, ti je në botën Po tënde, pra, ti po i po vlla, ta ka qef. shkruajt Zoti, s'ta kam shkruajt unë, vllai. Ta ka shkruajt Zoti si ke me vdek. Kështu që nuk shpëton as ti do vde dhe ti do vdesësh i Po di. ti që i ke futur herën e lartë, futu live, shohim ç'a bëhet, ri para në O kozak ma bëjnë nder me ma bë kiqen një herë mu, thot Nuredini. Po Nuredin, pas ke që dorë kiqen, pse është shumë e dobët. O, vdiq, Jo, jo, ka pas qip bishkën kiqe, e qip zhërë. Nuk ka qenë E, e re. e dobët e i shqip shanonën, qa e Nuk dobët. ka qenë e re. thot. Ky kozaku është Këtë ne. e mushme. O, rëp të motra i bindur. O, Kret, sa je gjallë? Po, po. O Greze, po le telefonin në burr. O, lot je, o koz. Hapni Që do, lojën, hapni lojën një herë, Greze. që do tha se është e dobët. O, fal sa anullova pa dashje, çoj edhe. Kërkohet cash money për pengmarrje. O, rëp të shtëpisë. S'na Më mirë vdiq, kiqen se suaden, thot një, thot Nuredini. Pa mirë? Jo, jo. O Grece, Ha vllai. jo me sha tani se është Fabio këtu edhe Keshi nuk kanë qef ta me sha. Vllai, a do vish i ditë me mu me shajt njonin po fuqishëm që më ka bë dis pa i bë kurrgjë. E shava tash unë para se me dal ti. Sa më shava? Fuqishëm. Se shava fuqishëm, veç tash një qind qirë rap ti. Po, e shaj marrën. Po si e ka emrin valla? Se njofa tash i ma thanë, mër burrhyra fat me pas e kam pa me herë. Po ti llogaritë kozak qa niveli e, shava të dalin në njërë me muzikë më shaj mu. E kupton ti qa niveli e me u bë muzikë për ty, ta altar janë fasat Po e jo, tuja. më po qa muzike se kam për t'ja digjeneru tënë femrat e fisit edhe plakat e Po, fisit, po, edhe budall. tezen e mamit, A vari llogarit, karin. e llogarit qa niveli e tu bë muzikë për ty është fansi jote, ta alkari. Po po, e llogariti që edhe tezja mamit ati do jetë virale këtu? O, Apo se nure. llogarit? Por është fansi Tezja jote, mamit. o kozi. Në? Është fansi jote, jo llogarit doti qa niveli e sa lart je para ti që po të bën Po muzikë. jam që ashira. O kam ja sha tezen e mamit, o vlla. Tezën e Po mamit. jo më le të shajnë. Po po vlla, se na shajtën, më shajtën 1000 veta, se u bën 1001, nuk ka ndonjë problem. Po pse ka shaky ti qa, kene gjë, kush është ti? Po se di më as si e ka emrin, mos e kam ja sha më të fortin e fisit, që kanë fis kam ja qi gocën, jo gru. Sa të mësoj emrin, do ja shaj më të fortin e fisit dhe i them qifsha gocën në pidh, jo gru. Po, E, mërë koza, ku të ka ardhë dita? Jo, s'më ka ardhë dita, unë do t'ju qi gratë aty në t'ju qi dhe edhe fëmijët kam me ja u qirë. O Edi Rama, Ja, o le, Edi Rama. le. E pash, Ja, me me kuptim. pash. E pash. Gocën e vete, bure, ka 18 vjeçe, pse mos më ja qirë? Se, po ta ketë më të vogël se 18, si ja qiti? Jo, s'ja qi, unë ta lej ty. Thot Nuredini, do i bëj unë e dis atij për kozin, thot. Shoku im, o kozak, qështu shok shkam, se më thash. Si kam bi emrin o, o ti bablok ajo adresa? A me mujtë të Nuredin fola kush? Nuredin Dumani. Respekte bablok. Do i bëj dis unë për kozin, thot nesër atij. A e njef Noizi jo? Ka këtë cunin. A thua kam shok pra? E kam shok unë, O, do të tregoj unë drejtori me kush jam shall, o kozak, kozak. Nuredin. Drejtori re. Drejtor. Drejtori, o kozak. Ka vënë shallin e. Bravo, drejtoro, bravo. Lëvize herë drejtoro, vap, vap. O na qeta do kalojmë privat o vllai me ca gango. Thuni mirë drejtori, pozitiv. Me gango si puna jote, dora jote vllai. Kalojmë? Kalojmë Ja ta bëjmë dhe këtë lojë dhe ikim, kalojmë privat. Ike dhe më thuj mrapa, o koz. Hë? Më thuj mrapa qa, qa të duhet. Jo ta angsha zemrën asnjë gjë, veç o, o grec kam për kokë çunit, unë nuk unë nuk du me shajt askënd o vllai, po çatit kam ja sha edhe edhe gurin. re. Pa, nuk e di se qa është puna, nuk e di si është puna. Unë ka sha njoni familjen o grec pa i vlla, pas qa borxh. dush, sa të kesh nevojë, qa kam dorë, më thuj. Vllai, kam nevojë që të shash 5 minuta po fuqishëm, shumë fuqishëm. Maroj. Du të shash kështu edhe gurët, ju qish mo. Ai zemër. Ma le, Guri, ma le mundor, më thuj qa ke nevojë. Me emra mbi emra, prit se do gjej emrin e më të fortit fisit që Nuk ka e i di dhe do çfarë shajm bëhet. grun edhe gocën. Do ja shajm dhe gocën sepse gocën besoj se mund t'i djegi te goca pak. Se te gruaja vari karin, ja, ja kanë qi shumë njerëz, nuk e rrukarin. Goca është më e lezetshme, si muhabet. Ja, rap tash i. Kushdo qoftë, më, më të fortin e fisit që ka, ja qifsha gocën në gojë. Tha, sa i natë është u marrë dhe kozë, po vari karin. Lese janë çunat shtu, rëp, jash keshi s'ka qef, edhe Fabio, nuk kanë qef. Ja, E, o vlla. i ka arrini e shani sa të doni, se unë t'ja fus gjumë. Po nja Jo, qeta, qa gjumë- a do qa kalojmë gjumë pak ti do privat? folësh privat, do folësh privat me kozin, çfarë gjumë? O, o Fabio, ç'a gjë? A do kalojmë privat, o ti nja Ik qeta? mere. Sa të bëjmë nga dy telefone. Okej. Okej, Unë e qetë Natën, natën, Fabio, o koz, natën. o grec, natën. Natën. Okej, natën. Natën, nuk kesh moni, a dhanë urdhër me ika. Po ja, s'do A ikësh je ti. të ikë private, se ti vazhdove me këto budalliqe. Po të pret ty, o koz. Ja Faleminderit prit se ty tha aty. kam kam nja 2-3 telefonata. E, Tha ty, O, tha koz. ty, hajde bëjmë 2-3 telefonata. Ah, kum tha mu, ika pra. Ik. O koz, Ika. faleminderit thuj atij të shokut se na respektojsh po. O kesh mani, qa iq po të them që që të gjujt iq parë, 110 milion. Shtoj ai çiko burr se na Lutet. ka bo këto. e ka ëndër Altin Dumani me fol për të. Ik se po të pret na qetë. Na i kalo që ato njerëz, na i kalo që ato njerëz. Kaloni, kaloni nga këta çuna, kaloni. Ika o Greca, hajde. Ik dali, lori. Ah, qa, kaloni nga Greca nga kesh. Ma në qënë shtuar, prite ku të kaloni, se i qitë rëptë të lej vetëm, unë, e karja ma. ku ka me ju lënë vetëm, mos i qini rëptë. Në qënë shtuar. Tani po iki të flas në WhatsApp me, me rëp shtëpie, me, me, me njerëzit më të fuqishëm që mund të ketë Shqipëria, që ekzistojnë. Shtash jam të ikë me marrë në telefon, me fol me atër. Kanë nëntë. Edhe sa herë i them vëlla, po si ka mundësi që i fsharu? E kam shok, i them, e kam vëlla, jo shok, i them nëntë. Ka nëntë, i them ke nëntë. S'ka një. Ti bëje kështu. Është më bukur kur i lut durt kështu, o vet. A kupton kështu? A kupton se kur bim kështu nuk sikur nuk nuk ngrof kështu. Prej një qifsha motrën kështu, me i lut durt kështu, ama bukur. Kështu që ika pa bloka, flas me mo gangsterrat e Shqipërisë jam të folë tani në WhatsApp. Janë krejt gango që ata që flasë. Më, më i vogli ka dy. Dy. Ika, çao, ju rujt zoti mund të hy pak më vonë. Flas pak me këta gangsterrat e, e tonë Shqipërisë. Ti i të flas me karderra.